Rezoluta International Democracy Union, një organizatë e drejtuar nga Partia Republikane Amerikane dhe që përfaqëson qendrën e djathtë të botës demokratike, nuk është një tekst formal, është një paralajmërim i qartë se Shqipëria po shkon drejt një modeli ku politika, krimi dhe institucionet e shtetit bashkohen në një strukturë të vetë me kontrolli. Dokumenti shënon për herë të parë në një tekst ndërkombëtar se vendi ynë rrezikon të kthehet në një shtet të kapur. IDU e përshkruan këtë situatë si kërcënim për demokracinë, për stabilitetin rajonal dhe për sigurinë e aleatëve perëndimor. Ky nuk është një opinion politik i brendshëm, është diagnozë që vjen nga jashtë, nga një organizatë që përfaqëson qeveri dhe parti të rëndësishme në SBA, Europë dhe vende të tjera të botës. Rezoluta flet për manipulim zgjedhjesh, përdorim të burimeve shtetërore për përfitime politike, shfrytëzim të mediave të kontrolluara dhe ndikimin e krimit organizuar në ekonomi. Ajo flet për institucione drejtësie që nuk kanë arritur të krijojnë besim dhe për një sistem që rrezikon të futet në cikël të mbyllur, mos llogaridhënie. Kjo goditje ndërkombëtare duhet kishte qenë alarm për çdo institucion në Shqipëri, por eshtja e tyre tregon se problemi është më i madh se çdo reagim publik. Rezoluta nuk hedh thjesht akuza, ajo kërkon hapa konkret, kërkon sanksione të drejtpërdrejta ndaj zyrtarëve që kanë kapur institucionet, kërkon rritje monitorimi për proceset zgjedhore dhe kërkon që Shqipëria të shohë nga perëndimi si aleat dhe jo si pengesë. Për shqiptarët kjo rezolut nuk është thjesht një tekst politik. Ajo tregon se demokracia në vend është në pikën më të dobët, tregon se institucionet që duhet të kontrollonin pushtetin nuk po e bëjnë, tregon se partitë politike nuk po përfaqësojnë interesin publik, tregon edhe se shoqëria është e pambrojtur kur pushteti përdor instrumentet e shtetit në vend të ligjit. Rezoluta e IDU është një thirrje e qartë. Shqipëria nuk mund të qëndrojë më në këtë trajektore. Nëse vazhdojmë kështu, nuk do të kemi më shtet përpara se të kemi demokraci, nuk do të kemi më institucione para se të kemi ndarje pushtetesh, nuk do të kemi më zgjedhje para se të kemi garë të ndershme, shkruan Politico. Ky është momenti kur politika shqiptare duhet të marrë përgjegjësinë, është momenti kur institucionet e drejtësisë duhet të veprojnë, është momenti kur shoqëria duhet kuptoj se eshtja nuk mbron askënd. Rezoluta është alarm. Nëse nuk dëgjohet tani, kriza nuk do të jetë politike, por shtetërore, dhe në atë pikë edhe ndërkombëtarët nuk do të kenë më çfarë të shpëtojnë.